Në konferencën e Kombeve të Bashkuara, ku morën pjesë 19 shtete nga Evropa dhe Azia, u theksua se për shkak të luftrave dhe ndryshimeve të ashpra politike, barazia gjinore dhe drejtat e grave janë dobësuar, ndërsa autoritetet e Shqipërisë përmendin rritjen e vazhdueshme të numrit të grave dhe vajzave në administratën e lashtë shtetërore, në parlament dhe qeveri. Ines Leskaj, përfaqësuese e rrjetit për fuqizimin e gruas, tha për Zërin e Amerikës se në nivel vendor mungon zëri i grave nga qyteti dhe nga fshati, si dhe mungon demokracia e brendshme e partive politike, sa u takon çështjeve gjinore. Sa këto parti lejojnë gratë të jenë përfaqësuese, sa këto parti lejojnë gratë të ngrënë zërin, sa këto parti i shtyn gratë që mos t'jenë thjesht një karton i ngritur në emër të kryetarit të partisë. Pra, të gjitha këto çështje në thelb kanë demokracinë e brendshme, kanë çështje që janë të lidhura jo vetëm me procedura si puna e statutit partive ku mungon përfaqësimi i dur, duke sikur gratë vazhdojnë mbeten ende një numër për hir të ligjeve. Kosova vjen me një përvojë të pasur afro 20 vjeçare të Agjencisë për Barazi Gjinore para zyres kryeministrit, si dhe krijon mekanizma institucional të kësaj fushë në nivelin më të lartë vendimarrjes, ndërsa fusha tjetër ku Kosova sjell një përvojë të veçantë është verifikimi i statusit mbi jetuarave të dhunës seksuale gjatë luftës. Është vetë shteti i cili mbështet të mbijetuarat në bazat të rregullta, mbështet organizatat jo qeveritare të cilat i ofrojnë përkrahje të mbijetuarave të dhunës seksuale, duke ofruar, duke krijuar një model të reparacionit i cili nuk mund të gjendet askund në botë dhe i cili po merret si shembull në nivel global, do thotë ku vetë shteti i cili e ka përjetuar dhunën ofron ndihmë për të mbijetuarat pa dallim etnie. Situata në Shqipëri sa i takon çështjeve gjinore paraqitet me pamjeve të kundërta apo huan veprimtarët. Nga një anë, për ere më shumë gra dhe vajza punojnë në administratë publike dhe deri në nivele të larta ministrore dhe parlamentare, ndërsa nga ana tjetër vijon të jetë përhapur dhuna në familje ndaj grave dhe vajzave, diskriminimi i tyre në shtëpi dhe në punë përmes pagave të ulta, trajtimit të dobët shëndetësor apo shkollimit pamjaftueshëm ose të ndërprerë. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.